Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamü ala eşrefil enbiya'i vel murselin ve ba'd. Fillimisht falenderoj Allahun Azza wa Jalla i cili na mësoi që takojmë sonte. Elus Allahun Azza wa Jalla që këtë mëngjes Allahu Azza wa Jalla ta bëjë mëngjes të hajrit dhe ashtu siç na bashkoi sonte në bashkëjen e xhenetit e tij. Me lenin Allah sonte do të foli diçka për një temë shkurtimisht, nuk është pjesë e serialit që e kemi bëj. Për shkak se do të vazhdojmë me serialin pas një periudhe me lenin Allah sonte do të flas diçka për një temë më të shkurtër, më shumë këshilla se sa do thot mësime diçka të gjata. Ta shkëllojmë një recetë me lenin Allahut me shpresë që Allahu subhanehu ve te na bëjë dobi këto fjalë që do t'i themi sonte. Sonte do të folim diçka për një temë që e prek edhe të voglin, edhe të mollin, e prek edhe pasanikun, edhe fukaron, e prek po ashtu edhe moshkullin, edhe femrën, dhe po ashtu e prek edhe udhëhecin dhe pat edhe atë i cili ndjek atë. Tema për të sjellë do të flas ka të bëjë me shpirtin dhe me atë që e prek apo që e godet në përditshmërinë tonë apo jetën tonë, nga brenga dhe poshtë nga dëshpërimi. Nuk ka dyshim që brengat edhe dëshpërimi janë pjesë e jetës birit Ademit. Allahu Azza wa Jalla i bëri që ato të jenë me birin Ademit vazhdimsi. Nuk ka mundësi që të shpëtojë askush. Kush mendon që i hik brengës apo i hik dëshpërimit apo pikëllimit vetëm se mashtron veten e tij. Nuk ka mundësi, nuk ka jetë ose nuk ka logjik duke u bazuar në ato argumente që i dimi prej Kuranit dhe Sunetit që kanë ardhur, që dikush mund me thonë që ne do të shpëtojmë brengës apo dëshpërimit. Unë e ceka që çështja lidhet me brengën dhe me dëshpërimin. Dëshpërimi për mendjen ulemo thonë që dëshpërimi është diçka ku lidhet me të kaluar, për shembull, të ka vdek dikush, ke pas një humbje, ke pas një musibet, një fatkeqësi, e ajo e cila ka ndodhur, tash që e ndjen, do thotë para që ka kaluar më herët është dëshpërim. Kurse brenga mërzia në të lidhet me atë që është në të ardhmen, që vjen do thotë më vonë. E kështu që kur e morëm e shikojmë realisht i kthehemi do thotë historisë më mirë i kthehemi, kemi për më pas që nuk ka person i cili i ka hikë ndonjëherë brengës, duke filluar prej pejgamberit Allahu Azza wa Jalla. Pejgamberi Allahu Azza wa Jalla ose marrët i kthehemi Jakubit alayhiselam. Jakubi alayhiselam ne dimë gjithë që është i biri i Isakut, Isaku i biri i Ibrahimit alayhiselam. Këtan ose thuhet që është baba i pejgamberëve të Allahut. Për shkak se pejgamberët që kanë ardhur pas Jakubit alayhiselam, duke filluar prej te Jusufi e deri te Isa alayhiselam, janë do thot prej njëjtës familje. Janë do thot prej bijve të Israilit. Kështu që Allahu Azza wa Jalla na lemnon neve për Jakubin alayhiselam Kur'an dhe thot që Jakubi me humbjen e Jusufit dhe me humbjen e gjallit të dytë Benjaminin, çfarë tha? Inna eshku bethi wa husni ila Allah. Tha dëshpërimin tim, atë ankesën time që e kam unë drejtoj kujt? Allahu Azza wa Jalla. E shikojmë Nuhin alayhiselam i cili ka qenë më herët si pejgamber. Brenga e tij cila ka qenë? Brenga e tij ka qenë gjalli i tij. Ka qenë një musliman, edhe ka ndruar jetën ashtu. A shumë më ron kur pejgamberi Allahu Azza wa Jalla. Me pas edhe gjallin po edhe gruaja e tij ka qenë një besimtare. Kjo ka qenë brenga e madhe e Nuhit që e ka brengosat e ka mërzit. Me gjithat, s'ka mundësi për me ndryshu caktimin Allah. Uzimi nuk është në dorën tim, apo në dorën e pejgamberëve të Allah. Uzimi është në dorën e Allah. Kjo ta banë qartë me dijet që jona mbetet që ne të mundojmi të japim maksimumin ton, që njerëzit të mësojmë, të drejtojmë, të uzojmë. Mirë po uzimi nuk është në dorën tonë. Nëse ne fillojmë tash të brengosim brengat e tona, ka mundësi për me na mbyt. E Nuhira i selam e ka pas gjallin jo besimtar. Pastaj njëjtën çështje ka qenën Lut alayhis salam. Lut alayhis salam e ka pas gruan e tij jo besimtare. Ka pas problem me popullin e tij, ne dimë gjithë rastin e Lutit alayhis salam. Po ashtu Ibrahim alayhis salam, zemër ngurtësia e prindit të tij e ka mërzit tepër Ibrahim alayhis salam. Do thot, po ashtu pejgamberi Allahut as mucel. Madje pejgamberi Allahut, që është shumë interesant, atë shumë ka qenë brenga e tij e madhe. Dhe atë shumë ka pas mërzit derisa një kohë apo një periudhë, një moment kur ka dalë rrugës nuk e ka ditë se ka shkon. E keni po një njeri i cili ka brenga dhe i cili ka mërzi. Nga njerë kur delë rrugës nuk e di se ka shkon, e pyt ku je, nuk di se qëfar të përgjithë. Ka shkon nuk di qëfar të thot. Ash brengë të madhe ka pas për nga meri Allah të suqen. Do thot që brenga, dëshprimi, mërzia i përshin edhe për nga merte Allah. E pasi që i përshin për nga merte Allah, do thot që i përshin edhe gjithë qëtë. A isha thot, radio lana si që shënani më Bukhari u adithin, thot që e pyta për nga merin Allah dhe i thashe Rasulullah. A ki pas në do një qast i cili ka qenë qast më i rëndë se sa lufta e Uhudit. Lufta e Uhudit ne dimi gjithë që ka qenë tepër e rëndë për pejgamberin Allah. Ka pas shumë dhrom prej anës muslimanëve dhe normalisht që ka qenë humbje e madhe për muslimanët, sepse në mesin e tyre ka ndrosh shumë avëzllar.
Problemi ku ka qenë luftën e Uhudit? Ka qenë mos respektimi i urdhit pe Amerit Allahut. Kjo është mësim për gjithë neve, edhe në atë periud, për deri ditën e kiametit, që kur prisje jep një urdhër, edhe jep urdhër që të qëndrojt me një vend ushtrije, po pavarësisht do thotë, ku duhet për me qëndru, duhet për me ndejt atij. Nuk ka mundësi për me kundërshtu urdhit. E në këtë ras me kundërshtimin e këti urdhit, rënë edhe të gjitha të viktima pe Ameri Allah të mërzit. E i tha Aisha, i tha ja Rasulullah, tha a ka ditë që ke kalu njëtën tënë dhe matron, i tha po. Tha dita ma e rënë që e kam kalu ka qenë ditën e Akabes, kur pas dekjes ati gjës gruas vetë dhe pas dekjes e migjës ati Ebu Talibit. Ebu Talibi ka qenë një musliman, ka ndru jetë që jo besimtar, a di që ka qenë grua e ti, krahu i ti, vendstrehimi i ti dhe gjitha to probleme brenga që i ka pas pejgamberi Allahut, i ka trajtu, i ka përsërit, i ka bisedu me te. Do thot gruje bereqeshme. Edhe thot pejgamberi Allahut, atë shumë është mërzit pejgamberi Allahut, me vdekjen ati gjës. Dhe me vdekjen e Butalibit deri sa doli prej Mekës. Prej Mekës doli me një qëllim, që të shkojë në Taif, ti thire parin e Taifit i bashkangjitën thirjes pejgamberit Allahut azza wa jall. Ebu Talibi ka qenë kraj pejgamberit Allahut, edhe pse ka qenë një musliman. Megjithatë Qureshin s'kan pas drejta që ta prekin shkaku i pozitës që e ka pas Ebu Talibi në mesin e Qureshve. Me vdekjen e tij ra pushteti ose vëmë themi ajo fuqia që ishte që e mbronte pejgamberin Allahut si njeri ose si krijesë, që ishte mija e tij në këtë rast u largu, ajo pengesë u largu për Qureshin. Pejgamberi Allahut u mërzit shumë. Doli prej shtëpisë u nis për Taif. Kur shkoi në Taif, thotë ja prezantova Abdul Jali Islamin, një prej Paris Thaqifit, fisit Thaqif që ishte në Taif. Taif është diku një 80 km, 100 km prej Mekës. Thotë ja prezantova, por refuzoi. E kur refuzoi paria e Taifit, edhe duke i pas parasysh vujtje që i kishte marrën, pejgamberi Allahut Mekë ku e tallin e përqeshnin e përbuznin dhe e pengonin namazin e ti, atëre filluan banorët e Taifit edhe fëmit madje që të qeshen me pejgamberin Allahut, ta përbuzin edhe ta gjuajn me gur, deri sa dhe këmbët e ti edhe trupi i ti filloj që gjakosin. E në këtë rast, pejgamberi Allahut azza wa jall kur doli imbuluar me piklim të thellë, u mërzit shumë pejgamberi Allahut azza wa jall. E atë shumë u mërzit pejgamberi Allahut deri sa thot, ka hecë, nuk kanë gjë fare se ku është duke hecë pejgamberi Allahut. Deri ku? Deri sa kanë mbritë Karnu Thalib. Karnu Thalib, karni thuhet mali vogël. Thalib janë gjarprinj. E këtu është për qëllim ka qenë një mal, ku është thot Karnu Menazil është mikati. Ata që ka shkuin prej Nejdit, prej Riadit, ose që ka vinë prej Irakut, ka Saudia, ka Iraku dhe ose prej Damomit, unë ku isha student, do të prej Riadit, ku shkuin Mekë, ndalishin mikat, ku është vendi do thot ku veshin ihramat, i thot Karnul Menazil, është ky vendi këtu. E do thot e vesh ihramin edhe e ban në jetën edhe nisësh për numre. Prej aty është afër Mekë. E do thot as dal pe amesa sem Karnul Thalib. Karnul Thalib i kanë thon malt janë strehu gjatrin. Për shkak se gjatrin kur i kanë hangur delët edhe devet që kanë për kurbana, kanë shku ta i malit janë strehu aty kanë ditë. E thot pejgamberi Allahu tas uxhel, thot nuk kanë ditë se ka im duke shku. Atë shumë ka qenë i brengosur, atë shumë ka qenë i mërzitur. Thot që jam darë, thot e karë në thalim. Në të momente, thot u bo një hije, e madhe. Dhe pejgamberi Allahut u çudit, kur e ngriti kokën lartë e po një re, që i bante shumë hije, ishte Gjibrili alayhiselam. Erë Gjibrili alayhiselam dhe e pyeti pejgamberin Allahut, për gjendjen dhe i tha që Allah zotë qenë e di mirë, se çfarë kanë vepru me ty, Qureshit dhe poshtu banorët e Taifit. Kjo ka qenë dyku në sheval të vitit 10 pas shkollës. Thot për amesa sem, thot që erdi thot edhe meleku i maleve. Qfar porosie kishe meleku i maleve? Meleku i maleve i thoshte për amerit Allahut më urdhëro që ti marrë të i bashkoj dy malet edhe ti marrë të ahedhe atyre përsi. Për ti shkatroj edhe banorët e Mekës edhe banorët e Taifit. Parandoj sot adis 2 milion i kom Mekë edhe Taifi është një numër shumë i madh. Do thot ti shkatroj gjithë. Po pejgamberi Allahut, atë shumë i mëshirshëm, atë shumë dhemshëri në shpirtin e ti, tha jo. Kishte mundësi për me bo, sepse dëmin që ja bon atë aralisht, ishte dëm shumë i madhë. Mirë po në këtë ras, pejgamberi Allahut e para pëlqeu, mëshirën para se ti dënoj Allah zë që shkak, jasoj që ja prunat ati. Do thot, kjo është mësim, mesaj për gjithë neve. Hakmarja nuk qonë askundi. Hakmarja qonë vetëm se problem matë madhë. Ma e mira nga gjithë është mëshira. Ta mëshirosht, ka dëmtu,
Nuk e ditë kur, pe amiri Allahot i mëshiroj, sot krejt janë musliman. E Allah Zotxhel pasta i bëri musliman dhe qenë do thot prej atyre që e kanë dimu ma vonë pe amiri në sallallahu alaihi wasallam do thot luft ose do thot përgjithsinë islam dhe qenë do thot prej atyre që deri sot e ma ditë janë musliman dhe e kanë dimu islam edhe poshtu dhe musliman. Në përgjithsi do thot, nuk ka mundësi do thot që shpotoj askush nga dëshurime dhe nga brengë. Pasi që pejgamberi Allahut nuk pas kanë pas mundësi që shpëtojnë, atëherë asnjëri prej nesh nuk pas ka mundësi të ikas. Mirë po, te muslimani është diçka tjetër që e dallon kërcëqen. Muslimani fillimisht kur e prek një breng apo një mërzi e di që kjo nuk ka mundësi që të përgjithmonë. S'ka mundësi. A ka mundësi me qenë i mërzitur i pikëlluar ta njëjtën? Jo, s'ka mundësi. Po do thotë, kjo është afat shkurt, një periudhë sa do Allahu xhën. Çështja tjetër është që ti nuk je i vetëm. Këtë dunjo ti shikon vetëm se ti. Që mërzitesh edhe pikëllohesh, tamam. Ti dallohesh, ti veçohesh, ama nuk je i tillë. Ka edhe shumë, shumë me ty në çeka. Rrallë njerëj që i shpëton. Tash varet kush dhe si e percepton apo si e trajton. Prandaj, kur as hym pyetja muslimani dhe ju muslimanit e tema e dëshprimit, e pikëllimit, e mërzisë, depresionit, e anksiozës, çdo sen që lidhet me smundjen shpirtërore, dhëmbja është e njëjtë. Edhe ai, edhe ne, e ngjejmë njëjtë. Mirë po problemi është e trajtimi i problemit. Këtu është, si e trajton një musliman dhe si e trajton një musliman. Këtu është ajo që neve na dallon me ata. E thot Allahu Zotxhel, thot in tekunu te'lemun fa innahum ya'lamun kama ta'lamun. Thot nëse ju ndjeni dhëmbje, edhe ata ndjejnë dhëmbje sikurse ju. Wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Mirë po ju shpresoni te Allahu që ata nuk i shpresojnë. Këtu është dallimi mes nesh edhe mes atyre. Prandaj ne si musliman, temën e brengës e dëshprimit e trajtojmë më ndryshe karshi qerve të cilat e trajtojnë sipas bindjeve që i kanë dhe sipas asaj si e perceptojnë ata jetën e tyre dhe çështjen e besimit të tyre që ndërlidhet me këtë dunjë dhe me ahiretin. E inshallah me lehen Allahut, unë shkurtimisht sot do t'i ceki disa hapa, pesë hapa, pesë mjete që kanë ndarë sipas sunetit pejgamberit Allahut se si ta trajtojmë temën e dëshmimit edhe temën e brengjes. Çështja e parë është besimi në kadan edhe në kader. Ne dimi gjithë që çështja e besimit kadas edhe kaderit është shumë e rëndësishme. Është pjesë e imanit, është shtyllë e imanit dhe kush nuk e beson, nuk ka hyrë në Islam apo nuk është musliman det për Islamin. Pejgamberi Allahut azza wa jalla thotë el imanu bil qad bil qada'i wal qadri yuzilu al hamma wal hazan. Fot besimi në kadan edhe kaderin e largon brengën e dëshmimit. Si ka mundsi? Besimtarin kur e godet diçka që ka kalu më herët, a ka mundsi të i kthehet? S'ka mundsi. A ka mundsi ti ke pas një problem më herët, një fatkeqësi? A ka mundësi për me ndryshua e që ka kalu marë? Shka mundësi? Nuk ka mundësi ti të i kthesh të kalu mësë dhe të ndryshoshat. Edhe nëse i shpenzon gjitha pasurit që i ke, gjitha mundësi, gjitha resurset, shka mundësi? Për shak se e më ka kalu, nuk ka mundësi për me u kthy. Mirë po e ka qenë caktimi Allahut. Allah u ka dash ashtu që të ndodhe, Allah e ka urcinë e madhe, hikmeti Allah të shumë i madhe. E kështu që kur të prek diçka e asaj që ka kalu marë, ti në këtë ratë shka bën, zemra jote është e qenë. Sepse nuk ka mundësi për me ndryshu hadithi qëtër që ka ardhi pejgamberit Allahut mos thuaj sikur ta kisha bë këtë edhe këtë sepse kjo si i hap derën shejtanit. Kur ja hap ti derën shejtanit çfarë bën shejtani atë me ty? Ta ditën ti ndalesh edhe mendon, po ta kisha bë këtë, sikur ta kisha bë këtë, sikur ta veprosha këtë, po ta kisha bë këtë, kishte për me ndryshu kjo, kishte për me ndodh kjo, realisht ndodh, nuk ndodh kurrë. Nuk ndryshohet ajo që ka qenë. Kjo çka bën? Ta qetson zemrën. Kader Allah ma sha fa'ale. Caktimi Allahut, s'ka mundësi ta ndryshoj caktimin Allahut atë. Allah vepron çfarë don. Ajo që ka ndodhur, ka ndodhur. Ka qenë caktimi Allahut. E tash ti çka bën momentin e parë, më një herë qetësohesh. Kur ashim pyetje për të ardhmen, muslimani nuk e lodh shumë mendjen e tij. Kjo nuk do thotë që ai nuk duhet që të punon. Jo, duhet që të punon. Edhe ti marrë gjitha shkaqet për me rësu vetën të ardhmen e tij. Mirë po këto janë shkaqe me gjithat. Janë shkaqe që muslimoni i merë. Mirë po për në tarë më në tënde ne nuk e dim. E ardhme atash a ja vlen, te me u brengos? Jo. Ka njërësit të cilët në vazhdimësi piklohën, mërzitën, pejgamberi Allahut e ka pëlqy optimizmin. E ka pëlqy optimizmin. Ka dosht optimizm, jo pesimizm. Ka mendu qdo herë pozitivisht. Qfarë të ndodhë tarë më? E mira me lejnë Allahut. Do të bëhet më mirë.
e ka dosht optimizmin, ka dosht dosen që duket mirë, jo shejtani të jepet hapsirë që ta frikson. Ka një hadith për mesasem, ku thuhet që inna li shejtani bibnit Adem lemmeten, ka thonë shejtani të biri Ademit e ka një lloj afërsie. E ka një lloj afërsie. Dhe poshtu shejtani, dhe poshtu meleku, e ka një lloj afërsie. Çfarë nuk kupton kjo? Thonë ulemat që shejtani kur vjen te biri Ademit i afrohet, qëllimi i tij është ta dëmtojë. Ka një pjesë, ka hadithi thotë fa emma lemmetu shejtanu, lemmetu shejtani, ka thonë ajo afërsia e shejtanit e mërzit besimtarin. Mërzia e tij. Si ka mundësi ta mërzitë? Vjen shejtani thotë kështu. Thotë ardhmja, thotë shumë lark. Thotë ti s'ke punu shumë, ke punu pak. Pasuri nuk ke shumë. I biri jot, çka do të bëje nesër me pasuri? Ti ke hek një jetë. Ti sot ke arrit. E i biri jot, mos bije shkaku që dhe ajtë tjeke, si kur se ti shkaj bo, ti dushe punu 24 orë. E praktisë edhe punën, në atë aspekt, e praktisë do thotë namazin, i praktisë gjitha angazhosh ti jesh vetëm se me punë, që t'ja bësh një loj pasuri e biritar. Vjen që të i shetan, thotë ej, thotë pse po mërzitësh, ose në fakt thotë, pse i e thotë në qefë, thotë apëshe shneti nuk po punon, pleqiria është afruen, ti askundi nuk jetë ti mërzitësh më njerë, dëshprosh, demoralizosh, e hupë, tashmën dhe poshtë e humë, edhe tardmën. Vjen që të i thotë ej, e ndë fminë se ke martuen, i shkoj koha, nuk po ka mundësi, do thotë gjitha këto, çka bën? Shejtani e mërzit birin e Ademit. Për cilën periudhë? Për periudhën do thotë që vije më vonë. E a ka mundësi që ta ndryshosh ti të kaluam ose në fakt tardhën jo, për shkak se ti nuk e ti, e kaluamja më ka kalu. E ardhmja do të vije me lenë Allah. Tash, sot ti jeton. Nëse ti mendon këtë formë, ti kaluamën nuk ka mundësi për me ndryshuar. Edhe tardhmën tënde ke për me humbë. Dhe ke për me humbë edhe lumturinë e Zotit ku ti jeton, sepse ato brenga që ti përjeton sot, dhe që i ke për të armën tënde në tarmën, ato gjitha do të bin shkak që ta humbin lumturinë tënde edhe kënaqësinë tënde në shpirtin tënd. Kjo është problem shumë i madh. Thuhet në një gazetë britaneze për një studim i cili është bërë studim do thotë i gjatë, diku 25 vite. Ka qenë një lloj studime që e ka bërë një profesor i eminent, me disa nxënës, i ka marrë nxënësit e shkollës mesme, diku 100 nxënës. Edhe qëllimi i synimit i tij ka qenë që t'i marrë, t'i analizojë jetat e tyre dhe synimet e tyre në jetë. Ka shuaj ka marrë 100 nxënës me emra me emra të gjithë, edhe i ka pyetur çfarë drejtimi dëshiron të armën tuaj. Ka thonë unë dëshiroj që të jem njëri mjek, njëri çet pilot, çetri çet arkitekt, njëri inxhinier, pavarësisht. Pas 20 viteve i ka kërkuar të njëjtat persona. 70% prej tyre i ka qenë, 70 persona, 70%. 30% nuk ditë ku kanë qenë, do shtatë disa kanë vdek, disa do thotë nuk dihet se për shkaqe ndryshme nuk ka pas mundësi për me gjithë. 70% prej tyre i ka qenë. A e dini se sa % vetëm se i kanë realizu synimet e tyre, vetëm se 3%. 3% prej tyre kanë pas mundësi për me arritë në synimin e tyre që e kanë pas më ardhë. I e njësë për pilot ka përfundu kelner. Ash njësë për biznes ka përfundu mësus, shemë, ka ndryshu dhe thot jeta, askush nuk e di, tarma. E jonë ashtë që ne t'i morë mi shkacit, gjitha, të mundohemi, vazhdimësi të punojmë, të angazhojmë. Mirë po e ardhme ashtë ndorën në Allot. E Allot ma e mire e di se shfar është ma e mira për robin e ti. E për këtë arsye, kur besimtari e di, këtë synim, këtë qëshe, atër i ratot shpiti i ti, me kada dhe me kader, largohet, lecohet brenga dhe dëshpërimi me lenë e Allot. Ky është mjeti i parë. Mjeti i dytë, dëshpërimi dhe brenga largohen me dua me lenë e Allot të zëmqe. Enes ibn Malik thot e shoqërova pejgamberin Allot për 8 vite. Dhe një nga luqet më shumë që e përsëriste pejgamberi Allot, cila luqe ka qenë? Ka qenë Allahumme inni e'udhu bike min el hemmi wal hazani. O Zot, kërkoj mbrojtjen tënde nga brenga dhe nga dëshpërimi. Kjo luqe është e mirë që besimtari ta thotë çdo herë, çdo namazin e tij, në veçanti pas salavateve. Vazhdimsi. Allahumma inni adhu bike min el hammi wal huzni wal ajzi wal kasri wal bukhli wal jubni wa dhala'i dini wa ghalabati rijal. Kjo luqe është një luqe madhështore që kush e merr mediton, ja vlen për me mbajtë ligjërata për secilin prej tyre. Pse pejgamberi Allahut e ka lidhë ndonjërin me këtë? Është shumë interesant. Po i shohëm të armë me lenë Allah, ndonjëna bi shansa dhe folmi ma gjithë për këtë hadith. Si do qofta e neve që na intereson të është luqa,
për me largu brengën e dëshpërimit. Allah Zotë Gjellë thot, emme ju gjibu në mutarra i dha dahu vë ekshi fusu, thot, a ko kush i përgjigjet nevojtarit ati që është i këputur, edhe ja largon të keqen, a ko kush? Përveç Allah, s'ka më si kush. As kush? Duaja është një prej faktorve që besimtarin e ndihmon vazhdimësi që t'i lecot ajo brengë që e brengos shpirtin e ti dhe ajo dëshpërim që e përjeton zemra e ti. E nëse i largohet kjo me lenin Allah, do t'a ngjej, ka për me shqyë e krasi. E luqë është një prej faktorve, andaj nuk ban për me arru. Thot për amesesem, nuk e këthen kaderin askush si kurse duaja. Si mjet tjetër, i tret me rëndësi, është leximi i shumët edhe i shpesht i librit të Allahut Azza wa Jalla. Dhe libri i Allahut Azza wa Jalla, Kurani është. Pejgamberi Allahut Azza wa Jalla, kur kishte ndonjë problem, ndonjë breng, i thoshte Bilalit e thirrte, i thoshte o Bilal, na rahato me namaz. Ne sot kur e thirrim imamin, çfarë i themi? Sa më shpejt. Apo, se shumë gat, sa më shpejt sa burrimi. Pse se do thot problemi ku është problemi është ena te zemra jon. Pejgamberi Allahut Azza wa Jalla qetësohej, rahatohej me namaz. Dhe Bilali do thot, i thoshte thirre e zonin për me falë namaz, për shak se namazi ishte venstrehimi i pejgamberit të Allahut që qetësohet në te. Kjo është mësim për neve. Do thot leximi i librit të Allahut, ku përfshihet Kurani, siç e përmendëm përgjithësi dhikri, është qetësim që i largon rahati për brengën dhe dëshpërimin. Thot për mesasem. Suratul Fatiha është shërim për 70 smundje. Më e lehta prej tyre është brengat. Suratul Fatiha është shërim për 70 smundje, më e lehta prej tyre është brenga. E ti sa herë lexon do thot namaz, shumë herë, apo edhe në fars, edhe në sunet. Po ka mundësi me lexuar brenda ditës kur lexon Kur'an. E çdo herë që muslimani e lidh zemrën e tij për librin e Allahut, kjo është shumë e rëndësishme. Për shkak se nuk ka mundësi ti me lidh zemrën tënde me Kur'anin, edhe të kesh pikëllim edhe brengë sikurse qert. Ja. A keni dëgjuar dikundi? Unë ende nuk kam dëgjuar që afaz i Kur'anit është i çmendur apo ka shkuar në spital psikiatrik, spitale të rënda e kam qëllimin. Unë nuk kam dëgjuar. Ende nuk kam dëgjuar, për shkak se libri i Allahut e ruan e mbron. E thot pe amesasem me një hadith që e shënon Ibn Hibani dhe Imam Ahmeti, edhe qërt, që pejgamberi Allahut ja mësoj sahabëve një dua. Dhe ju tha pejgamberi Allahut që kush e dëgjon, leta mëson. Cila është ajo dua? Ku thot pejgamberi Allahut, i lutet Allahut, Allahumme inni eseluke, bi kulli ismin hua lik, se mejte bihi nëfsek, o enzelte u fi kitabik, o allemte u ehade min khalkik, o istethërte bihi fi elmi l'gajbi indek, en te gjallë l'Kurana rabia kalbi, wa nura sadri, wa gjala e hemmi u hasni. Thoshte pejgamberi Allahut. Kush i lutet dhe thot Allahut Azza wa Jalla? O Zotim, o Allah, ty po të lutem me gjithë emrat e tua, me gjitha emrat që i ke, me emrin që ti e ke mërtu vetën, dhe me emrin që e ke zbrit ti në librin tanë, apo ja ke mësu në do kujt prej kiresave atë emrë që ndoshta që tërkush nuk e di. Ja ke mësu dikujt, është emrë i veçant i joti, që askush nuk e di për vecaj. Apo ti të lutna me gjithë ato emra që i kiruj ti në shëtësin tënde, me djenin tënde. Të lutë më Zotë, me gjithë këto që ti të abash Kur'anin pranvera gjoksit tim. Drita shpirtit tim, edhe të abash largim për brengë dhe për mërzi. E thot për amiri Allahut, kush e thot këtë, Allahu i alargon ati brengën edhe dëshpërimin. Kush e thot këtë luqe, Allahu i alargon ati brengën edhe dëshpërimin e zemrën ti. Pse Kurani pikrisht qëtë faktori stabilitetit. Shikoni Kurani, na shpesh kur e përmendin nga njerë që shenë e rukjes, njerësit mendojnë që vetëm si i smut duhet me qenë për me bërë rukje. Kjo është gabim. Për shak se rukje kur themi për Kurani, qëllimi është leximi Kuranit edhe luqeve. Pambarësisht smundje që është trupore, apo është shpiritrore, është psikike, të gjitha ndikon Kurani. Brenga dhe dëshpërimi bëjnë pjesë të smundjet psikike. E kështu që Kurani është faktor që ndikon largimin e tyre, apo në lecimin e tyre me lenë e Allahut Azza wa Jalla. Në Kuran ka lajme që gjenden për maharat, në Kuran ka lajme që gjenden për popojt ma vonë, Kuran gjenden do thot gjëra që ne nuk i dim, e ato gjitha ndikojnë që në zemat e tona në qopin optimisem edhe qopin mësim, edhe të raleksojnë shpirtin tonë edhe që jemi ma tjetë. Alia, radiallonë, bashkë me shokët e vetë, pasi që një ditë prej ditëve ndjen lodhje, bezdi, i tha një Rasulullah, në rrëfet i shka, kërkuan prej pejgamberit të Allahut, që mësoj e di shka, ndo një rrëfim, që pejgamberi Allahut her pas here ju ka të regu raste, ndryshme prej bive të sajti, dini adite që ka shumë adite, që do mos për periudën e vjetër,
e Allahu e zbriti, fillim, tha, nahnu në kusu aleke ahsan el kasas, ne tha ty të shpallëm shpallet më të mira. Fillim surët Jusuf. Pse? Për shkak se rrëfimet më të mira, cilët janë rrëfimet e Kuranit? Ska mundësi me pas rrëfim më të mirë se sa rrëfimet e Kuranit. E keni po, kur e merë mediton e shikon, ska mundësi me pas mangësi apo teprim. Jo, ashtu si ka ndodhur, ashtu përshkohet. Rrëfimi është i vërtet, është e vërtet që rrëfimi është i mirë për veshin. Veshi do thotë e ngjen, është i këndshëm për vesh. Është e dashur për zemër, nuk ka njerëz që nuk i do. Ne shpesh i lexojmë mirë, po problemi asaj nuk i meditojmë. Ato ka shumë sime. E Allahu thot, nahnu ne kusu aleke ahsan el kasas. Ne ty ti zbritëm, ti mësojmë rrëfimet më të mira, Muhammed. S'ka nevojë për rrëfime tjera. Tregoj atë. Tregoj rrëfimin e Kuranit. Pastaj pas një periudhe kur njëjt, kur patë një lloj lodhje, i tha një Rasulullah, na fol diçka, na trego diçka. Atëherë Allahu zbriti, thot, Allahu nazzala ahsan el hadith. Thot Allahu thot e zbriti e shpalli të folmen më të mirë librin për Kuranin. Shka të ka e këtë librin e Allahut të suqen. E do thot, e gjitha kjo të banë me dije se leximi i librit Allahut, meditimi ti, përsjatje ti, leximi i rasteve që janë Kuran, gjitha ndikojnë në shpirtin e njeriut. Andaj meri lezoj, meditoj i rastet që kanë normarë, si ka qenë gjendja e popujve që kanë qenë për para zhullum qarë, si ka qenë gjendja atyre që kanë qenë punë mirë, si ka qenë përfundimi tyre, çfar ka ndodhë me ta, kepër me pas e zemra jote do të shërot me lejnë Allahut dhe do të largohen shumë probleme. Faktor tjetër shumë e rëndësi është që njeriu ta ketë një shok të mirë, vëllai të mirë. Vëllai të mirë, kur foli për vëllai të mirë, kam qëllimin qoftë edhe për gjaku, qet vëllai mirë, po qet vëllai për Allah. Vëllai i cili ta ka brengën tënde dhe vëllai i cili e ngjen problemin tënd. Çfarë nuk kupton këtu? Si ka mundësi ai të ndikojë te ti që të lehtësohet problemin që e ke? Shumë e thjeshtë. Ka njerëz të cilët zakonisht kanë probleme dhe kanë brenga. Brengat e tyre atë shumë janë të vëllai, sa që gjokësi të rrimë gushtot dhe ka nevoj që dikush ta dëgjonat. E keni po ka njerëzit posaçëm që shkojnë te psikolog apo te psikiatri me orë e dëgjona. Po, asa i thonë një zbrazje shpirtërori. Do të taj, ka nevoj që ta zbrazje shpirtin e ti edhe të lirot nga jo që e ngarkonat shpirtin e ti. E kështu me gjithë taj shka shkona e pagun, aj për pare rri. Rri një orë, rri dy orë, rri tre orë, pes orë, sa e të mërë pare, sa e ka problem heq. Dëngon, qatë mune ka. Ama me nej dikush afër me pas një shok, i cili është shok i mirë, i cili është shok i cili ta ruan në fshësin, a shumë e rëndë. E në këtë rast, kur dikush shkon edhe ja paraqet atij atë problem që e ka të breng, i lehtësohet shpirti i tij. Ndoshta ajo breng që e ka pas të madhe, a shumë e lehtë, a shumë e thjeshtë. Po ky ka menduar për shak mendimeve të tij, mbas përjetimeve të tij, ka menduar që është shumë e rëndë. E kur ja tregon atij, atë lehtësohet shpirti i tij. Musa alayhiselam ka pas brengë të madhe shumë, për shak se është ballafaqur me kanë me Firaunin. Firauni ka pretenduar që është Zot, që është më e keqja. Edhe ka pas brengat shumë të dhe si të sfidohet me ta dhe ti marrë bitë e Izraelit, ti nxjerrë prej Egjiptit shkojmë në Palestinë. Çfarë tha Musa alayhis salam? Dini që Musa ka pas problem me gjuhë, ka belbzu. Dhe kjo ka qenë shkaku i Firaunit kur ka qenë te Firauni si i vogël, që e ka marrë ka mashtruar, i ka thonë eja çapur, nuk i ka dhënë hun, po ja ka dhënë një gaz dhe ja ka djeg gjuhën e tij. Dhe Musa alayhis salam ka belbzu. E kjo ka qenë pak si pengesë që kur dalën debat apo kur dalën polemik me Firaunin, që diskutimi mos jetë do thot me pengesa. Mirë, po kjo nuk e ka penguar që ta përçojë mesazhin e Allahut. Kjo është mësim që mesazhi i Allahut nuk ka nevojë me pas oratori. Mesazhi i Allahut, qëllimi synimi është që të përçohet mesazhi. Pavarësisht ti a fol mirë apo nuk fol mirë, se krenjesi nuk fol mirë, madje oratoria ka mundësi me qenë një prej llojeve të sehrit. Njerëzit do thotë e mahnit, apo për të kotën. E për këtë arsye, kur Musa alayhis salam deshi që të shkojë të takojë me Firaunin, çfarë tha? Kale, rabbi, shrah li sadri. Tha, o Zot, ma leso gjoksin tim. Wa yassir li emri. Ma leso çështën time. Wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tha, o Zot, ma largo problem, ma largo nyjen që të foli dhe popullim ta kuptoje atë që duhet ta them. Wa ja'al li waziran min ahli. O Zot, mundsoma ta kem një shok prej familjes ime, Harun e ahi. Harunin, vëllajnë tim, ush du të bihi ezri, ta o Zot më përforco me atë, ta përshoj mesajin, u e shirik hu fi emri, dhe o Zot mundëso më që ajë qëtë pjesmarës me muën këtë mesajin tim, këtë misionin tim. E Musa a.s. e kërkoj një person që qëtë me te. Thot për Ameri Allahut me një adith,
që katër gjëra janë prej lumturisë. Kush i përmbledh këto katër e ka fitu lumturinë e dunjos. Një prej tyre është një shok i mirë. Ka arë një hadith, vla i drejt apo shok i drejt. Vla shok i cili ta do interesin, ta do të mirën. Shikoni sot është një kohë ku çdo sen blihet edhe shihet. Shitet përveç se shoku të mirë. Shoku i mirë sot s'ka çmim. S'ka mundësi për me gjithë let. Ai i cili e poseton është dhunti. Është mirësi sepse dhijen do kush edhe ta dëgjojë brengën tënde. Problemin tan, hallin tan shka e ki, nuk është e lehtë. E ka prej atyre që dëgjojnë, do të ndihmon. Do njëri bashkë ngjen bashkë me ty, kështu më radh. Nëse ndonjëri thotë po mirë, si ka mundësi të bashkohet tash ankesa që e ka bo Jakupi alayhis salam ka thonë inna ma ashku bethi wasni ila Allah. Unë jam kohën dhe i drejtohem vetëm se Allah. Dhe çështja do thotë eksaj që ti shkon dhe ja paraqet dokujt atë problemin që e ke ulë më thon që ti kur shkon dokujt dhe kërkon prej tij që dëgjoj ti nuk kërkon prej atij lutje realisht. Ti prej atij kërkon që të këshillon, që të bashkëngjen edhe që të dëgjon. Sa i përdyshë nuk ka mundësi që të ndryshohet diçka. E lutja jota e kërkesa jota i takojnë Allahut. Kurse kjo është ajo që ne si krijesa e kemi mundësinë. Mundësia ime kur dëgjojun që të këshilloj, që të mësoj, që të drejtoj. Mirë po me gjithatë unë problemi nuk kam mundësi ta zgjidhi. Përveç se nëse këshilla bie se bep Allahu subhanehu ve teala ka mundsuar që këshilla që të bie se bep do thotë apo mësimi që të largohet ajo çështje. Po do thotë kjo është ajo që është thjesht kufizohet me dëgjimin, me bashkëngjenjen apo do thotë me ngushtimin tan. Thoshte një poet: "Wala budde min shakwa ila dhi muruetin yuwasik au yuslik au yata'allam." Patjetër të rdush ankesat e tua se do thotë atë që e ndjen ti prej dhembjes që e ke prej problemit, ti ja drejtosh një dashamiri zemërgjëri, i cili o do të ngushlon, o do të qetson, o do të bashkëngjeje me ty. Ai cili dëgjon edhe don, ai bashkëngjen me ty, apo ndihmon, apo qetson me lenë Allah. Ngushlon, qetër nuk ka dorë. Këtë ka mundësi për me ba. Kjo është faktori 4, shoku i mirë. Faktori 5, muslimani duhet me ditë që çdo prek dhe çdo pikëllim që e prek është sprov prej anës Allahu Azza wa Jalla. Sprov e cila besimtarit ia ngrit gradën, sprov e cila ia lën gjunat, sprov e cila e bën besimtarin që të kthjedhet vetëdijsor. Thot Hasan al-Basri rahimullah, ditën e kiametit, fletushkët e veprave të mira më së shumti bilja ademit që do gjë është e mira e ti që i ka orë shkaku i sprovës që i ka posë në dunjo me piklim, me breng dhe me mërzit. E kuptut? Të mira që i gjeni birja ademin, fletushkën, e veprave të mira ka me gjithë shkaku i brengës edhe dëshprimi që i ka posë në dunjo. Sa më shumë që besimtari sprovot, është më shumë i ngritë në gradët me rinë Allot. E Bosejt el Khudri, shkojt e pe Ameri Allot të zhugjën në fund tjetës e ti. Dhe kur hyri mbrenda, thot e Busejt e Rukhudri që hyra mbrenda. Dhe për amere Allah të ishte i sëmur. E mora e vendosa dorën ti me mbi trupin e ti. Për amere Allah të ishte i mbulu me batanie. Nënte e kishte petkun e ti, tha dora ime, tha ishte nxet. Atë shumë do thot ka pas temperatur dhe ethe për amere Allah. Dhe i thash ja Rasulullah, tha pas që temperatur, pas që ethe, kanë kështë molis, kanë kështë lov. I tha për amere Allah, unë në gjithë dhembje, molisje, temperatur edhe sa dy burra për juve. Atë shumë ka qenë e madhe dhembje e pejgamberit Allahut azza wa jalla. Dhe thuhet që pejgamberi Allahut ka thënë. Disa thonë që kjo është fjala e Busejt el-Khudrit, disa ka ardhur që është fjala e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nëse është fjala e pejgamberit Allahut ka thënë që ata do thotë pejgamber, gëzoheshin më shumë me belat se sa ju sot që gëzoheni me mirësitë. Nëse është fjala e Busejt el-Khudrit që sahabët dhe njerëzit e mirë janë gëzuar më shumë me belat se sa ju sot që gëzoheni me gjithë ato mirësi dhe dhunti që juve u ka dhënë Allahu subhanehu ve teala. E kështu që kur muslimani e di që brenga dhe dëshpërimi dhe pikëllimi dhe mërzia, gjitha që kanë sprovë, që i lohen gjunat dhe i rriten gradat atyre, kjo e kënaqë zemrën e tij. E këtë nuk e ka secili. Normalisht ka për njerëzve të cilët e perceptojnë ndryshe çështjen e brengës dhe mërzisë, unë e përmenda. Ka për njerëzve të cilët kur shkojnë, kur i bën një musibet e përjeton ndryshe. Tash varet imani, edhe në varet do thotë ai bot kuptimi i tij përse i përket sprovës. Shikoni ka njerëz që godit një sprovë vogël, mirë po e rrit.
Aq unë me rrit duke ty që e ka godit një bela shumë e madhe. Ska mundësi do thot diçka, ska mundësi do thot diçka, ose krejt dunjoja ka ro për mi te. Ama nuk ashtë ashtu. Kure merë, kure dëgjone, e shef që kur gjonë nuk ka shumë e thjesht. Dukush ashtë maze mërë gjonë. I mirë pre do thot ato sprova. Dhe sprove madhe mirë po me gjithat e shef që duron. Dhe me gjithat e shef që nuk kanë kohët. E këtu varët këtë problemi i monit, edhe normalisht në varët do thotë qëshja e ti se sa a i di për mi vendosë gjërat vendin e vetë. E thoshtë e Mutenebi, i cili ka që një pëti njërë, thoshtë e vaja dhumin dhe sagajri nasi sigaruha, të njërzit e vogël, gjërat e vogla bëhen të mba. Dhe thoshtë e vëtë zguru fi ajni lë idhamil adhaimu, kurse në sytë të modit, ato të mojat bëhen të vogla. Kështu ka qenë do thot ata. E nëse dukush mendon që jeta pas e me kalu pa brengë dhe pa mërzi vetëm se ka thonë, edhe pse i ka për fejnë Allah, mos ta mashtrojmë vetëm. Ne shpesh mendojmë që i ka për fejnë Allah, tash jeta jonë është e lumtur, jo. Argument thot pa Allah ka thonë, men amile salihan, min dhekirin e unë, thabu hu mu'min, fele nuhijen e unë hajaten tajibë. Kush është besimtar, mashkull apo femër, duke qenë besimtar, ne ati do të japim jetë të mirë, jetë të bukur, po është e vërtet. Mirë po jeta e bukur, sa nuk kupton këtu? Nuk nën kupton jetë pa brenga, pa sprovë, pa probleme, jo. Nën kupton jetë me sprovë, me probleme, mirë po. Kur Allah të sprovon, të merë diçka, të pakson diçka, ti je i kënaqur me atë. Ti mendon që pasuria, fëmia, çështjet materiale janë, këtë dush me i posidu, jo. Se njërësit mendojnë që unë e musliman tash du me posidu njën, jo. Nuk është e vërtet, kjo është gabim, perceptimi gabushëm. Po çështja se ti dush me qeni knoqen ma që e ke. Kjo është e jetë e mirë. Kjo është kuptimi realitetit dunjës. Se dunjoja është e rëndë, dunjoja është me piklim, dunjoja është me mërzi. Mirë po ato që e ke, thuj elhamdulillah. Ato që nuk e ke, nuk e ke, thuj elhamdulillah. Nuk kanë qenë për ty. Allah e di se çfarë qip, çfarë qep ty. E në këtë rast kur ti do thot, e kupton realitetin këtë format e remelin Allah, ndryshe do qëtë qëshja jute. E kështu duqët kuptohet do thot qëshja e dunjos. Dunjoja nuk është pas prova, nuk është pa probleme, nuk është pa brenga. Mirë pa jo që ambetet që ti të bash durim edhe qesh i knaqër me caktimin Allah. E ajë cilë është i knaqër me caktimin Allah në këta raste, atëre do thot, aje në gjenat knaqin shpitin e ti. Ka për njëzve që nuk e duro njëzve të tjilë. Dhe nuk pajton me këtë realitet. Çfarë bën? Për me largu të shprimin që e ndjen zemrën e ti, shkon jepet pas gjërave që e dehin trunin e ti. Jepet pas alkoolit, jepet pas drogës, jepet pas ilaçeve, jepet pas gjërave që e shkatrojnë reali shpirtin e ti dhe trupin e ti. Ai person i cili mundohet dhe mendon që në këtë formë e largon, apo me lloj-lloj dëfrime ndryshme qera, ka për njerëzve që merren me dëfrim, dalin hecin, ta largojnë nëpër gjërat kota. Ka për njëzve që mirën me shaka, e keni po sot, se pse shikon mas shumë ti filmat që kanë të bëjnë me shaka, për shak se njëzit kanë probleme. E dhe normalisht ata duhet që ti largujnë ato, në këtë formë, nuk din që tërë formë, mirë po realisht, shakaja është pjesë e islamit, mirë po për amelja lotë, kër ka bo shakaja, e ka përmend vërtet. Dhe shakaja te për normalisht që nuk banë, dhe shakaja cilën te nuk ka vërtet, është e kotë, e nuk nxitë njërzit me kotë për me uqesh. E kështu që ata persona, që e dehin trurin e tyre përkohësisht, kur kthjellet më vonë trurin e tyre, dy fish e ndjejnë brengën edhe mërzinë edhe dhëmbjen që e kanë shpirtin e tyre. Plus asaj, e rritojnë Zotin e tyre. Kështu i hedhin zjarrit më shumë vaj edhe e kallin edhe më shumë. Dunjoja nuk ka mundësi që të shpëtohet kësaj dunjoje pa brenga, pa pikëllim. A dini çfarë do thonë banorët e xhenetit? Kur hin xhenetin Allah, elhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna al-hazan. Falënderimi i takon Allahut i cili na largoi prej neve çdo breng. Ktu është fitoria. Xheneti Allahut. Ktu s'ka breng. Vende qera sot do shko. Thoshte një poet, tubi ata la kederi vënte turi duha. Thoshte dunjaja është kriju e till me sprova dhe me probleme dhe u ante turi duha safuban min el egdari wal egdar. Kurse ti po e do atë të pasër pa turbullira, pa vështirësi dhe pa probleme. S'ka. Dunjaja nuk është e till. E ahireti Allahut normalisht që dallon. Për këtë arsye e jona mbetet përpjekja. Lufta me nefsin tonë. A dini, është një hadith i çuditshëm i pejgamberit Allahut azza wa jall. Se si të largohet pikëllimi dhe dëshpërimi. Thoshte pejgamberi sasem, jahidu fillahi, jahidu fi sabilillah. Luftoni në rrugt të Allahut.
Fe innehu yatrudullahu bihi al-hamma wal-hazan. Luftoni në rrugë të Allahut sepse Allahu këtë formë ka për me largu pikëllimin edhe dëshpërimin. Nuk ka shumë pyetje këtu lufta rrugë të Allahut me luftë. Jo, këtu është diçka tjetër. Këtu është lufta me nefsin tënd. Lufta kur është pyetje namazi natës ti pa çetër duhesh për me ngrit, për me luftu apo nefsin tënd. Shikoni, esenca, baza e luftës ku është? Nefsi. Nëse ti nefsin nuk e mund, si ka mundësi ti me dal me përjetu probleme qëra që janë do të thotë jashtë. S'ka mundësi. Nefsi pa çetër është ai i cili duhet pa çetër që të forcohet. E kush do namaznate pa çetër duhet për luftu me nefsin e tij. Kush do për me marr dituri pa çetër duhet për luftu me nefsin e tij. Kush do për me arrit diçka pa çetër duhet për me luftu me nefsin e tij. Lufta me nefs, ajo ta largon brengën, ta largon dëshimin. E po derdha thoshte. Kur e po një njeri, i cili kishte pas shku me mor ilm, tha lumë për këto dy kam që jenë pluhnos në rrug të allot. Dhe ja përmendi adithin për nësem ku thot, men se dhe ke tari i kanë njëllë temi su bihi ilmen, se halë allahu lehu bihi tari i kanë ila gjenne. Kushe me rrugën për të marë diturin në rrug të allot, thot allah në përmet kësaj dije do që e lecoj ati rrugën gjennet. E kush mundohet që të njështrohet allot dhe e lufton nefsin e ti, ai do ta gjej në lloj kënaqësie që njeriu nuk ka mundësi për me një dikun tjetër. Prandaj thoshte Ibrahim ibn Adham, thoshte ne në adhurimin e Allahut kemi dhunti, sikur ta kishin pa mbretërit dhe fëmijët e tyre, kishin për me na luftu neve me shpata, për me na marr atë ne që e ngjejmë. Kurse nxënësi i tij Sufjan ath-Thauri thoshte që kërkimi i diturisë për neve është dhunti, është mirësi. Thot po ta kishin ditë pasuri pasanik edhe fëmijët e tyre, kishin për me ble prej neve me çmimin më shrejt, ama nuk kanë mundësi. Për shkak se kjo duhet luftë e ata nuk e kanë këtë mundësi. Prandaj për ta ndjekë këtë çështje, atëherë do thotë, patjetër duhet për me luftuar me ndjekë këtë kënaqësi. Kush e ndjen kënaqësinë e ibadetit, me lejnë Allah do t'i largohet brenga dhe mrazi. Dhe përfundoj me këtë hadith pamë sasem, thotë kush e braktis shikimin në atë që ka ndaluar Allahu Zotë. Kush e braktis shikimin në atë që ka ndaluar Allahu Zotë. Dhe ai ka mundësi ta lëshojë shikimin e tij. Po e do kënaqësinë e tij, Allahu do t'i japë në zemrën e tij ëmbëlsi të imanit. E kush e gjen ëmbëlsinë e imanit, i largohet dëshpërimi edhe brenga e tij. Kjo është, dunjoja është e tij. Pa brengë, pa mërzi nuk ka. E jona mbetet që ne ta lehtësojmë, edhe ta largojmë sa të mundim edhe ta marrim shpirtin ton kënaqësinë, afërsinë, dashurinë ndaj Allahu ta sugjel. E lusë Allahun që Allahu sugjel të nga bandë të tyre, dhe lusë Allahu sugjel që Allahu sugjel nga ne dhe nga çdo musliman të largon brengën dhe pikëllimin, dhe lusë Allahu sugjel që Allahu sugjel çdo njeri cili ka brengë dhe pikëllim, Allahu sugjel t'u aleson, dhe lusë Allahun që çdo njeri cili ka probleme dhe ka probleme me depresion dhe ka probleme shpirtërore, Allahu sugjel ta shëron, dhe lusë Allahun që çdo musliman dhe muslimane të rëdhëllat të vdekur, Allahu të mëshiron. Kul qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, alhamdulillahi rabbil alamin.